بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فلندرويم اللهم نجيت بشتتشم بريتي انديم دفالي كركويم كركويم برويتي بري اللهوت نغا تكشية تشبير تتون dhe nga mëkatimet në punët tona. Në të që Zoti ja udhëzon në rrugën e drejt, nuk ka kush që ta devijojë, dhe atë që Allahu me drejtësi e lënë e lajtitje, nuk ka kush që ta udhëzoj. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar me të drejtë dhe me rritë përveç Allahut, një vetëm parival, dhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. S'ka dyshim se fjalet më të drejta, më të sinqerta janë fjalet e Allahut, të lartësuar. Udhëzimi më i mirë, më i mrekullueshëm është udhëzimi i profetit tonë të dashur Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Gjërat e këqija të shumtuara janë ato të sajuarat në fe. Çdo sa jesë në fe është bidat, çdo bidat të dërgon në humbje, dhe çdo humbje përfundon me zjarr. Dietari i madh i Islamit, Imam Muhammed ibn Abdul Wahhab rahmetullahi alayhi, librin e tij të mrekullueshëm Kitab at-Tauhid, librin e monoteizmit të pasërt, e vazhdon me një temë të rëndësishme, temë kjo që kanë devijuar shumë grupe prej grupimeve të muslimanëve, disa duke mohuar pjesërisht, disa duke treguar ekstremitet dhe duke tepruar në të. Dhe kur themi të ky grupi i dytë që kanë treguar teprim, dhe nga ky teprim kanë dalur jashtë kornizave të shëriatit Allahut subhanahu wa taala dhe kanë rënë në idhujtari, domosdo që kjo është ajo që e shfaq për shtatshmërinë e kësaj teme me librin
Kitabu Tauhid. Tema është shumë rëndësishme dhe muslimani i cili i ka frikë Zotin e Madhërisëm normal se duhet të pajiset me njohuri të sakta të bazuara drejt në Kur'an dhe Sunet në lidhje me këtë kapitull të rëndësishëm prej kapitullëve të akides, pra për shepatin, ndërmjetësimin. Dhe normal se ndërmjetësimi në aspektin e implementimit, zbatimit, shfaqjes, kemi dy lloje, atë ndërmjetësim që është mes krijesave, ku njeriu ndërmjetëson përmes njeriut tek një person që është në pozitë apo i pasur, siç ndodh shembull, njeriu ndërmjetëson tek ai që është në pozitë, ka pushtet për ta ndihmuar, për të futur në punë, apo për të nxënë në një vend të voritshëm, po ashtu rasti tjetër ku ndërmjetëson përmes njeriu tek i pasuri, për ta ndihmuar për nevojat e tij personale apo familjare, kështu me radhë. Dhe në këtë lloj ndërmjetësimi është e dobishme për besimtarin që më ndihmu njerëzve në punët e mira që kanë, punë cilat nuk bindesh dësh me shëriatin e Allahut subhanahu wa taala. Dhe ai ndërmjetësim i cili nuk i shkel kufit e përcaktuar nga mesazhi qiellor, ky ndërmjetësim është i pëlqyer në Islam. Krijes me krijes, jemi të qartë këtë mesele. Dhe nëse ndërmjetësimi ka të bëjë në punë të shumtuara, në punë cilat e hidrojnë Allahun subhanahu wa taala, atëherë normal ky ndërmjetësim është i ndaluar dhe bie në kundërshtim me ato që Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na kanë porositur. Dhe normal shembullin nga tradita profetike në ndërmjetësimet e këqija e kemi rastin kur tek profeti sallallahu alaihi wasallam e dërguan të dashurin e tij Usama ibn Zeidin. Profeti sallallahu alaihi wasallam e ka dashur, e ka nderuar. E dërguan wa alaikum salam. Që me ndërmjetësu për një gru nga fisi Beni Mahzum. Dhe keni ndëgjuar për këtë rast. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e ndëgjon Usamën se po ndërmjetëson për një punë jo të mirë, atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e shpreh dërimin e tij, zemrimin e tij dhe i thotë sikur edhe bija e Muhamedit Fatimia me vjedh, edhe asaj do t'i kputet dora. Tu shihet drejtësia e Resulullahit alaihi salatu wasallam. Dhe aty ku cenohet e drejta hynore, aty ku cenohet shëriati i Zotit, nuk kam shirë asë për atë që e ki më së apërmi, por duhet t'jesh i drejt në zbatimin e ligjit të Allahut subhanahu wa taala. Prandaj duhet u rrejtur ato ndërmjetësime ku shkelet shëriati i Zotit, ashtu që shë u rrejti Resulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Pastaj kemi ndërmjetësimin e llojit dytë, krijes me krijusin, në raport me krijusin. Dhe këtu e kemi atë që është i lejuar dhe i ndaluar. Dhe i ndaluar është ai ndërmjetësim siç e kanë bërë i dhujtarët me kas, kohën e Resulullahit alayhis salam. Ata i kishin tërë ata idhuj, me qindra idhuj, që ja adronin në vend të Allahut subhanahu wa taala, dhe ata kur janë pyetur se pse ja adroni këta idhuj, përgjigjja e tyre ka qenë e qartë: i adrojmë për mua afru tek Zoti, i kemi ndërmjetësues tek Allahu subhanahu wa taala. Prandaj këtë lloj ndërmjetësimi Zoti ka quajtur kufër, ka quajtur pa udhësi, që të largon nga feja islame. Dhe ky lloj shefati
gjendet sot edhe në mesin e muslimanve ignorant, cilët janë viktimizuar dhe janë mashtruar përballë propagandës së djajëve nga njerëzit që i kanë bindur se është e lejuar me shku të këtë vdekurit dhe ata me i marë për ndërmjetësues të Allahu subhanu wa ta'ala dhe kanë i shenjëtruar vareza dhe aqë bukur i ndërtojnë sa që me i mahnitur syt e njerëzve që jetojnë për rreth apo që i shojnë kur kalojnë afër tyre. Pra, ky lloj ndërmjetësimi në Islam është i ndaluar dhe gjendet në mesin e shoqërisë muslimane. Dhe pasi që është e shfaqur në shoqërinë muslimane, normal se posedimi një orive të sakta në lidhje me këtë tematikë është shumë e rëndësishme. Nga se njeriu kur përfiton një ori e mbush zemrën e tij me mëshirë dhe butësi dhe me dije, mundohet që këta musliman të infektuar në këtë aspekt të shpëtoj nga kjo humbje, nga kjo paullësi. Kjo është shumë rëndësi që ti t'jesh shkaktar për të shpëtuar një musliman i cili me një rëndësën e ti mendon se është duke i afru Allah subhanahu teala me këtë veprim të kufrit të shirkut. Pra nëse ti bësh sebeb shkak që me largu atë prej kësa rrugët të shumtuar, normal se shpërblimi ju do tjetë shumë i madhë ditën e gjykimit para Allahut subhanu wa ta'ala. Si që potencuam në Kur'an, dërmjetësimi në shpaqet në dy loje, aje që është indaluar rëpsisht dhe ky është aje ndërmjetësim që e kanë bërë i dojtarët me kazë dhe që e bëjnë kuburit në mesin e muslimanve. Dhe e dyta sëra është ai ndërmjetësim, ai shëfat që është i lejuar dhe i pohuar me Kur'an. Dhe për qenë shëfati ndërmjetësimi i lejuar duhet plotësuar dy kushte. Kushti i parë është që të kërkosh nga Allahu subhanahu wa taala. Nuk guxon të kërkosh dikun tjetër dhe të harrosh Zotin tënd. Dhe e dyta është që të jetë në atë që pranohet. Pra ai që don me bënë ndërmjetësimin duhet me kërku prej Allahut subhanahu wa taala. Dhe ky ndërmjetësim për me qenë i sakt duhet të jetë vetëm për atë person që pranohet. Dhe kushin këta persona që pranohet ndërmjetësimi për ta? Janë besimtarët, ata që e kanë përqafuar dhe e kanë pranuar besimin e drejtë. Nuk mund bëhet ndërmjetësim për ata që e kundërshtojnë Allahun me kufër, me shirk. Pra këtojnë ato dy kushtet që Allah subhanahu wa taala i ka vënë si kusht që pa këto nuk mund të pranohet ndërmjetësimi. Allah subhanahu wa taala thot: "Men dhe alladhi yashfa'u 'indahu illa bi idnihi." Që do thot, e kush është ai që mund të ndërmjetësoj tek Allahu përveç se me lejen e tij? Nuk mund ndërmjetësoj tek Allahu askush pa lejen e Allahut subhanahu wa taala. Kjo është ai kushti i parë që duhet kërkohet prej Allahut subhanahu wa taala. Dhe dyta, kemi fjallën e Zotit: "Wala yashfa'una illa liman irtada." Dhe nuk ndërmjetësojnë ata vetëm për atë që Allahu dëshiron. Dhe për kënd dëshiron Allahu subhanahu wa taala ndërmjetësimin? Për besimtarët. Nuk e dëshiron Zoti ndërmjetësimin për ata që e kanë shfaqur shirkun. Runa Zot. Allahu subhanahu wa taala e pranon ndërmjetësimin nga monoteisti për monoteistin. Nuk e pranon ndërmjetësimin për besimtarit për pabesimtarit. Kjo nuk mund të realizohet. Por se ndërmjetësimi pranohet nga besimtari për besimtari. Pra nga muslimani për muslimanin. Jo nga muslimani ose nga jo muslimani për jo muslimani. Kjo nuk mund të ndodhë tek Allahu subhanahu wa taala. Nga se Zoti
e ka dhënë premtimin e tij se nuk ka shpëtim për pa besimtarët, për ata që kanë kundërshtuar Allahun subhanahu wa taala. Prandaj shefati i pohuar në Kur'an, që është i lejuar sipas kornizës së shariatit të Allahut subhanahu wa taala, është 6 lloje. Lloji i parë është shefati i madh. Shefati i madh. Dhe këtu ky shefat do të ndodhë atëherë kur do të ringjallen njerëzit dhe do të çohen nga varret e tyre, nga varrezat e tyre. Dhe kur do ta shohin thmerrin, kur sytë e tyre do të tronditen, kur zemrat e tyre do të mbushen me frikë dhe shohin se nuk ka shpëtim, se vetëm prej Allahut subhanahu teala, shpëtimi është vetëm nga Allahu, nuk ka më shpëtim për atyre zotrave që ata i kanë lutur në këtë dynjë, në këtë botë, por shpëtimi vetëm prej Allahut subhanahu teala, do të shkojnë të nxituar drejt Ademit alayhisatu sallam. Dhe do të kërkojnë që ky pejgamber i parë i njerëzimit, babai i njerëzimit, të bëj ndërmjetësim tek Allahu për ta. Por sa Ademi alayhisatu sallam nuk do ta pranoi. Dhe kështu do të shkojnë edhe tek pejgamberët e tjerë, dhe asnjëri nuk do ta pranoi. Dhe kur do të shkojnë tek Resulullah alayhisatu sallam, tek vula e pejgamberëve Muhamedi, pasha dhe bekimi Zotit qof mbi të, atëherë thot, kjo punë është për mua. Dhe profeti ynë i dashur alayhisalatu wassalam bjen në sejdë dhe nuk e ngrit kryet nga sejdja derisa Allahu subhanahu wa taala t'i jep leje. Dhe në këtë moment kur profeti ynë alayhisalatu wassalam do ta ngrit kokën, do të bëj sejdë para Allahut madhrishëm, dhe kur do ta ngrit kokën me lejen e Allahut, do të ndërmjetësoj që me fillu gjykimi për njerëzimin. Në ky është ai lloji i parë i shefatit. Lloji i dytë është shefati i profetit sallallahu alaihi wasallam për banorët e xhenetit, që ata me hyjnë xhenet. Njerëzit do të përsaktohen për xhenet ditën e gjykimit. Porse profeti për këtë grup do të bëj shefat që ata me hyjnë në xhenet. Kjo është lloji i dytë. I treti është që profeti sallallahu alaihi wasallam do të bëj shefat për banorët e xhenetit, që Zoti i madhrishëm mja u ngrit gradat në xhenet këtyre banorëve. I katërti është që profeti ynë sallallahu alaihi wasallam do të bëj shefat për xhaxhajin e tij, për axhën e tij, Ebu Talibin, jo për me nxjerrë nga zjarri, por për me jaletu dënimin në xhehenem. Keni ndëgjuar dhe lexuar në një shkrimin e Resulullahit alaihi wasallam se ky person, pra xhaxhaji i tij, e ka ndihmuar dhe i ka dalë në ndihmë çdo herë pejgamberit alaihi wasallam. Por kur ka arë në pyetje për me pranu islamin, nuk e ka pranu islamin. Dhe dije se njeriu sa të mirë me bonë këtë dunja, dhe ku ka ma mirë se ti ndimosh profetit sallallahu alaihi wasallam. Por se kjo ndimes, kjo veprimtari e ti e të shmushme për në këtë botë, nuk do t'i bëj dobi për Allah të sëpërnu talen nga sa e nuk e ka pranu Zotin e madhërishëm. Dhe për këtë, a i do t'jeti dënuar për herë në zjarë. Por se Resulullah alayhisalatu wassalam me lejen e Allahut do të ndërmjetësoj që Zoti mja letu atë dënimin. Do ta ketë dënimin më të lehtin në zjarr. Shefati i pestë është shefati për ata që e meritojnë zjarrin e xhehenemit prej monoteistëve, që Allahu subhanahu wa taala mos me i fut në të. Dhe i gjashtë e i fundit është shëpati për ata që kanë hyjë në zjarë nga monoteistët, që Allahu me nxjerr për zjarit të xhehenemit. Këto dy lloje të ndërmjetësimit të fundit
nuk janë të veçanta për profetin sallallahu alajhi wasallam, por janë për gjithë njerëzit besimtarë, duke filluar nga profetët e tjerë, nga të devotshmit, nga shuhedat, edhe për fëmijën i cili do të ndërmjetësoj për prindrit e vet. Dhe këtë këto lloje ndërmjetësimit janë për besimtarët. Në përjashtim, ato që përmendëm për xhaxhajin e Resulullahit sallallahu alajhi wasallam, jo për ta nxjerrë nga xhenemi, por për t'ia letuar dënimin. Prandaj ky është ndërmjetësimi që po hën ehli sunneti, rruga e grupit të shpëtuar dhe palës ndihmuar nga Allahu subhanahu wa taala. Dhe këtë lloj ndërmjetësimi e kundërshtojnë bidatxhinjet, rrisimtarët prej Mu'tazilëve dhe Khawarijve, cilët janë të njohur nga deklaratat e tyre se ai i cili hyn në zjarr të xhenemit nuk ka mundësi me dalë prej zjarrit të xhenemit. Dhe ne e dim hadithin e sakt nga Resulullah alayhi salatu wasalam se njerëzit cilët kanë agjëruar që do të dënohen, do të dalin nga zjarri i xhehenamit me ndërmjetësimin e besimtarëve. Dhe po ashtu ata cilët kanë dhënë zeqat, ata cilët kanë falë namaz dhe do të dalin nga zjarri i xhehenamit, edhe ata cilët nuk kanë falë namaz, por se kanë pas të uhidin. Hadith nga Resulullah alayhi salatu wasalam, cilin edhe me ta është argumentuar Imam Albani rahmetullahi alayhi, që lënë si namazit nuk është prej pa besimtarve. Kjo është saj përket ndërmjetësimit si hyrje, dërsa Imam Muhammed bin Abdul Wahhab rahmetullahi alayhi ka sjellur disa ajete për ta vërtetuar dhe sqaruar se cili është ai ndërmjetësim i drejt që muslimanit më u pasqyrua realiteti mbi fenomenin e shefatit dhe këtë realitet me pasu dhe mos me kundërshtu. Ajeti i parë është Allah subhanahu wa taala thot: "Wa andhir bihi alladhina yakhafuna yuhsharu ila rabbihim." Që do të thot, tërhiqë vërejtjen, o Muhammed, tërhiqë vërejtjen me Kur'an atyre që i frikësohen të ubimit para Zotit të tyre. Ashtu si që potencuam të shefati i madhë ku njerëzit nga frika, kur do të rinjallën e të bohen me një vend, do të shkojnë për të kërkuar shefat të pejgamberët. Pra tërhiqë vërejtjen me Kur'an atyre që i frikësohen të ubimit para Zotit të tyre. Lejse lehum min dunihi walijum wala shafion, laallahum jetë të kun. Sepse përveç ti, Allahot subhanu wa ta'ala, nuk do të ketë për ta asë mbrojtës dhe asë ndërmjetësuas. Me qëllim që tjenë të devotshëm. Nëse shikojmë këtë ajet kuranor, Zoti i Madhërisëm po na kujton tubimin ku njerëzit do t'i kaploj frika dhe tmerri që do të dalin para Allahut subhanahu wa taala. Nga se njeriu, nëse ka qenë pushtetari më i madh, nuk do ta ketë pushtetin që ka pas këtë botë, edhe sikur ta ketë, çfarë do t'i bëj dobija i pushtet para Allahut subhanahu wa taala. Edhe ai që ka pas pasurinë më të madhe në këtë botë nuk do t'i bëj dobi. Dobi njeriu t'i bën vepra që është e ndërtuar në frymën e devotshmërisë. Dhe sa njeriu është që gabon, dhe paramendoni sa njerëz kanë këtë botë që hidhrojnë Allahun subhanahu wa taala duke thënë se Isa alayhi salatu wasalam është Zot apo biri Zotit. Sa njerëz ka
që ju lutën të dobëtshmeve e harrojnë Allahun subhanahu wa taala. Sa njerëz ka që i akuzojnë pejgamberët e Zotit me mëkate e gjunoha të shumta. Dhe më shumë ti që njën këtë aspekt jënë jahudit. Pastaj, sa njerëz vazhdojnë duke hidhuru Allahun subhanahu wa taala e duke shku në vareza, duke bër lutje aty, e duke bër kurbane, therje, e kanë harru Allahun subhanahu wa taala. Kjo është në aspektin e besimit. Dhe sa besimtar tjerë ka që bëjnë gjunahe, dhe në atë moment, kur do të bëhen në këtë dit, para Allahut subhanahu wa taala, do t'jenë me këto vepra. Do t'jenë me këto vepra. Dhe normal ata që e din, se cili për neve e din vetë vetën çfarë shpirti ka, çfarë zemre ka, dhe dalë para Allahut subhanahu wa taala, me ato njëri që ai i din, dhe ka edhe shumë gjëra tjera që ai ka harruar, dhe në regjistrat që Allahu do t'ja shpas, do t'i kujtohen. E normal që do t'jetë një vendit të mërë shumë për këta njerës. Dhe normal që edhe frika do të mbizotroj në shpirtrat e tëre. Pra, Allahu me këtë ajet kuranor, po në jetë mesajin se nuk ka ndimtar, as në brojt, as në dërmjetësus, për vetë se për Allahut subhanahu wa taala. Mbikëqyrës, mbrojtës, ndërmjetësues, gjitha këto janë vetëm me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Dhe të lumt ata që vdesin dhe dalin nga kjo botë me besimin e kristalizuar, të pastërt, jo të baltosur me idhujtari. Aja tjetër që ka përmend pjesë prej një ajeti është fjala e Allahut subhanahu wa taala, kul lillahi shafa'atu jami'a. Thuaj o Muhammed dhe ju o musliman se për Allahun është i tërë shefati ndërmjetësimi. Ky si përforcim i ajetit të mëparshëm për të argumentuar fjalën e mëparshme të Zotit, se ndërmjetësimi i tërë është për Allahun, mbretin, sunduesin, gjykatësin suprem të ditës së gjykimit, që nuk ka më kush që gjykon atë ditë, vetëm se Allahu subhanahu wa taala. Aty do të mbizotroj drejtësia absolute. Dhe ajet tjetër që ka përmend Muhammed ibn Abdul Wahhab rahmetullahi alayhi është ajeti men dhe ledhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi. E kush është ai që mund të dërmjetësoj tek ai, tek Allahu subhanahu wa taala pa lejen e tij? Kjo është pjesa e ajetit të ajetul Kursijes. Dhe ajetul Kursija është ajeti më madhështor në Kur'anin famullar. Ajeti më madhështor në Kur'anin famullar është ajetul Kursija, ajeti 255 surën Bekara. Dhe ju këshilloj këtu juve në gjuhës të çmuar që t'i këthehemi libertit, nuk është i madhë. Koment mbi këtë ajet nga djetari i madhë Sheikh Dr. Abdurrazak Al-Badr Hafidhullah, që i ka dhe një koment të mrekullueshëm dhe që e këthjellon truajn e muslimanit dhe orienton shkencërisht drejt besimit të pastërt. Prandaj kërkojni këtë libër dhe lexoni me vëmendje, meditoni mirë në ato mesazhe dhe në ato porosi që i ka nxjerr nga nektari i këtij ajeti kuranor ky dietar i ndershëm. Dhe kjo fjalë e Zotit, e kush është ai që mund të ndërmjetësoj tek ai pa lejen e tij? Shikoni, Zoti madhrishëm
Ndërmjetësimin e jep me leje. Dhe kujt i jep leje Allahu? I jep leje vetëm besimtarve. Nuk i jep leje atyre që kanë lutur Isaun alayhisatu sallam. Nuk i jep leje Allahu subhanahu wa taala atyre që i kanë lutur varrezat. Çish kam i dhën Allahu subhanahu wa taala leje shehlirëve, dervishëve, cilët i bën shirk Allahu subhanahu wa taala. I thonë njerëzve që ata me mi adhuru këta të poshtër. Që i mashtrojnë njerëzit, që e pinë alkoholin, që nuk e palin namazin, këto e në asgjë, këto gjënojët të mëdhajat, më kate trashanike, mos falë namazit, pirja alkoholit, këto e në më kate të mëdhaja, por këto nuk janë asgjë në krasim me shirkun që ata bëjmë, se shpesh në dëgjojmë, filon shehi, po i obligon njerëzit më u falë, gjëmatin e tërë. E çfarë do bie kam ju bën namazit tuaj kur ata shkojnë edhe i lutën varrezave. Nuk i bën namazit do bie këtyre njerëzve që ju lutën varrezave. Nuk ju bën do bie mos pirë alkoolit njerëzve që i lutën varrezave. Dhe nuk kam ju bën do bie as nuk kam ju pranu ndërmjetësimi ditën e gjykimit njerëzve të tillë. Pastaj ka përmend Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi në ajet tjetër ku Zoti i Madhrishëm thot: "Wa kam min malakin fi as-samawati la tughni shafa'atuhum shay'a." Sa angjëll kanë në qiell që ndërmjetësimi i tyre nuk bën dobi asgjë. Shikoni u përmendën pejgamberët njerëz të mirë që do të bëjnë shefat për njerëz të mirë, për besimtarët. Në këtë ajet dietari ka sjell për të treguar se as engjujt nuk mund të bëjnë ndërmjetësim krijesat e pagabushme, krijesat që nënshtrohen Zotit. Dhe në nënshtrimin ndaj Allahut subhanuhu teala nuk ndin monotonia as lodhje. Ata çdoherë për herë me kënaqësi dhe dëshirë i nënshtrohen Allahut subhanahu wa taala. Dhe këta lloj krijesash nuk mund të bëjnë ndërmjetësim. Nëse ndërmjetësimi është me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda. A nuk mund të bëjë angjëjt ndërmjetësim. Ndërmjetësimi i tyre nuk e bën dobi asgjë vetëm pasi Allahu të jap leje për atë që dëshiron të jetë ndërmjetësimi dhe për atë që është i kënaqur Allahu me të. Dhe për kënd dëshiron Allahu ndërmjetësimin për monoteistët, për besimtarët e drejtë, për ata që nuk kanë bërë shirk Allahut subhanahu wa taala. Dhe më pas ka përmendur edhe një ajet tjetër ku Allah subhanahu wa taala thot: "Kul ud'u alladhina za'amtum min dunillah." Thuaj atyre që ju kanë lut dikujt tjetër në vend të Allahut subhanahu wa taala. Thuaj e Muhammed, ju ka drejtu, ju drejtu atyre që i kanë bërë shirkë Allahut subhanahu wa taala. La yamlikuna mithqala dharratin fi as-samawati wala fi al-ard. Ata nuk kanë mundësi, nuk kanë pushtet asa grinca në qiej dhe në tokë. Wa ma lahum fihima min shirkin. Dhe asë që kanë në to ndonjë pjesë. Wa ma lahu minhum min dhahir. Ai nuk ka prej tyre ndonjë përkrahje. S'ka nevojë Allahu subhanahu wa taala për përkrahje nga askush. Ai është i fuqishëm. Wa la tanfa'u shafa'atu 'indahu illa liman adhina lahu.
dhe nuk ju bën dobi ndërmjetësimi shefati tek ai tek Allahu subhanahu wa taala përveç për atë që ka dhënë leje Zoti i Madhërisëm. Po nuk ka ndërmjetësim që bën dobi ditën e gjykimit vetëm ai ndërmjetësim që Allahu subhanahu wa taala ka më dhënë leje. Po shikoni gjitha këto ajete po sinjalizon se ndërmjetësimi dobishëm është vetëm për atë që ka më dhënë leje Allahu subhanahu wa taala. Atëherë besimtarin këtë botë duhet të drejtohet Allahu subhanahu wa taala, jo dikujt tjetër. Për ta merituar ndërmjetësimin që Allahu ka më dhënë leje për këtë besimtar, ka më dhënë leje Resulullahit alayhis salam, ka më dhënë leje nëse ti ki evlad, që evladi yt me ndërmjetësu për ty ditën e gjykimit, apo ndonjë shahid i afërt yti, apo ndonjë njeri i devotshëm që ti e ke pas të afërm në tënd, apo shok i yti. Dhe në fund e ka sjell një hadith nga Ebu Hureira radiallahu ta'ala anhu, sahabi i ndëruar që më shumë ti ka transmetuar hadithin nga profeti sallallahu alaihi wasallam, ku thot wa qala Ebu Hureira lahu sallallahu alaihi wasallam, dhe Ebu Hureira Allahu subhanahu wa ta'ala qofti i kënaqur me të, e ka pyet profetin sallallahu alaihi wasallam, men as'adu an-nasi bi shafa'atik, cili prej njerëzve është më i lumtur me shefatin tënd o Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Qal, ka thën, men qala la ilaha illa Allah, kush thot detyratën islame, se nuk ka të adhuruar me të drejt përveç Allahut. Nuk është ndarë me kaq profetin sallallahu alaihi wasallam, por e ka plotësuar tani në ti me fjalët khalisan min qalbihi, sinqerisht nga zemra e tij, që e thot këtë deklarat. Dhe këtë deklarat e bekuar të thuhet me sinqeritet nga zemra, nuk ka mundësi që në atë zemër me u fut shirku, nuk ka mundësi kjo zemër me u baltos me idhujtari, por kjo zemër do t'i ketë portat e mbyllura për politeizmin, për kufrin, për paullësin. Do t'jetë një zemër e pastër e së të mbushur me të uhit, dhe ajo zemër që është vetëm me të uhit, kjo zemër do t'jetë e lumtur ditën e gjykimit me shefatin e Resulullahit a.s. dhe jo ato zemra që kanë pas shirk, në që kanë kundështuar Kur'anin me shirkun e tyre dhe porosit profetike. Prandaj vllazni, jemi të qartë që shefati është vetëm për monoteistët dhe me lejen e Allahut subhanahu wa taala, dhe nuk mund të ndodhë nga ata cilët e kanë kundështuar Allahun në fundamentet kryesore të dinit ton, dinit islam. Dhe këtë temë Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmetullahi alaihi e përmbyll me këto fjalë, ku thotë ky ndërmjetësim është për njerëzit e sinqert me lejen e Allahut e gjithë pushtetshëm, dhe nuk është për ata që i bëjnë shirk Allahut, pra idhujtari. Realiteti i ndërmjetësimit është se Allahu i shpërblen njerëzit e sinqert, njerëzit besimtar, i fal ata përmes lutjes së atij që Allahu i ka dhënë leje për të ndërmjetësuar, për të nderuar dhe për t'i dhënë pozitën e lavdërueshme. Andaj shefati që Kurani e ka ndaluar është ai që përmban shirk. Për këtë arsye, shefati që pranohet me lejen e Allahut në ditën e gjykimit, në disa raste, i dërguari sallallahu alaihi wasallam e ka sqaruar se do të jetë vetëm për të sinqertit
dhe monoteistët e vërtet. Pra vetëm besimtarët do të meritojnë ndërmjetësimin e dhënë me vullnetin e Zotit të gjithë pushtetshëm. Andaj, kjo është ajo që ka potencuar me këto argumente dietari nderuar Muhammed ibn Abdul Wahhabi rahmetullahi alaihi, lutë Zotin e madhërisëm që të na pastroj zemrat tona nga shirku dhe në largoj largë me largë ersirave të kufrit, bidatit dhe gjunave. Dhe fjala jone fundit nga kjo botë jetë fjala La ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Dhe lutja jone fundit është Alhamdulillahi Rabbil Alamin.